in this cooperation. And all of your assistance and support is made to peaceful to very, very good use. So I'm trying to solution possibly at least someone in the governor's office so we can start touch with him. Like, I've been communicating with him and we're of winds to give you that kind of Sot finalizuam marrëveshjen me Departamentin Amerikan të Mbrojtjes dhe me Qeverinë Amerikane për të modernizuar forcën tonë aerore duke rritur kapacitetet e saj me helikopter të tipit Black Hawk, që vjen si pasojë mbështetjes të jashtëzakonshme që në fakt Departamenti Amerikan i Mbrojtjes dhe Shtetet e Bashkuara i kanë dhënë Shqipërisë përmes paketës të suportit të mbështetjes për rritjen e kapaciteteve tona. Kjo ndihmë e jashtëzakonshme, ky modernizim i kapaciteteve tona do të sjellë edhe rritje të gatishmërisë dhe të operacionalitetit të forcës tonë aerore.